Paramendoni vëllazër lumenjtë e xhenetit. Lumenjtë e xhenetit nuk kanë shtrat, sikurse këtu shtrati i Selenicës duli mu shtëpia atë. S'ka shtrat në xhenet. Lumi në xhenet nuk ka shtrat. Është pa shtrat, e qysh merr pa e qysh ec, qashtu. E çka e mon mos me vërshu? Po e mon Allahu xhelle ue ala. Qaj që ka majt qiellin mos me ra mi kry dhe diellin, qaj e mon ujin. Apo kush e mon diellin mos me ra? Allahu xhelle ue ala. Po qaj e mon edhe ujt e xhenetit mos me vërshu. Dhe ky ujë sot ec kësaj nal, apo s'po pëlqen me gisht te poshtë me rrjedhë, te poshtë rrjedhë. Wallahi çto në xhenet i kem çto ka para na ka lajmëruar Allahu xhelle dhe pejgamberi sa. Po rrjedh qësaj, s'po pëlqen kësaj me shku, ma bukur i bjen kësaj me gisht. Qësaj rrjedh. Rrjedh ngon ty apo. Dhe ky kënaqësi, ky urdhën, komandant tan jetën i jep. General që del penzi kur atë. Khalidine fiha, gjithmonë janë qatë jep. Për çka? Në qoftë se e ke ngu Allahun xhelle ue ala pak, sa në dunja, Allahu pastaj bën që me të ngu ty tjerë sa gjithmonë. Nga jeti ato pak, apo Allahu i nënshtron tjerët me ngu ty për gjithmonë. Apo. Ngojnë argat, në xhenet krijesat posaçme, sikurse i ka përmend Allahu xhelle në suren Vakia, në suren Insan, Gilman, djelmosha, djelmosha, apo që shërbejnë, bojnë hizmet ato. Kutufuha danije, Allahu ka thënë për në Kur'an.